Shefi i kabinetit të kryetarit të Partisë Demokratike, Dorian Teiti, ka vizituar ditën e djeshme disa bizneset vogla në Durrës dhe Shkozet. Si pas ti, bizneset në fjalë po shkojnë drejt falimentimit, pasi nëse nuk je pjesë e oligarkëve dhe miqve të kryeministrit, nuk do të jesh në vëmendjen e shtetit. Si asnjëherë më parë përballë frikës së falimentimit, ky biznes kërkon lehtësira. Implementimi i paketës me 5 pika i propozuar nga Partia Demokratike që i përjashton për një kohë të caktuar deri në rimbërkëmbje nga taksat është një zgjedhje emergjente që ne e mirpresim, tha Teli. Sipas zyrtarit të Partisë Demokratike, asnjë propagandë nuk mund të fshehë këtë situatë të vështirë, jo vetëm për bizneset, por për cilindo nga mira familjet e prekura nga tërmeti. Jemi sot bashkë me kolegët për takuar bizneset e vogla të Durrësit dhe lexojmë në sytë të tyre, lexojmë trishtim sepse nuk gjejnë as ngrohtësinë e shtetit, as paktën afërsinë ose fjalën e mirë të administratës. Janë momente dramatike që po kalon vetëm Durrësi, po kalon Shijaku, po kalon Vora, po kalon gjithë sharku i Tiranës, si Durrësit dhe i Lezhës, si pasojë tërmetit. Dhe sot në javën e tretë, në konkludimin e javës së tretë, përfundimin e javës së tretë, shteti është inekzistent, nuk është prezent dhe nuk ndihet absolutisht dora pozitive, dora ngrohtë e ndërhyrjes shtetërore dhe bizneset janë lënë mëshirë të fatit. Kemi pasur disa takime me bizneset tani, pak më parë dhe ata janë shumë të shqetësuar pasi xhiro e tyre ka rënë ndjeshëm dhe janë në prag falimentimi. Fjalët që ne dëgjojmë, nuk ka njerëz konsumojnë, nuk po bëjmë xhiro, nuk kemi para të paguajmë faturat e dritave të ujit dhe taksat, nuk kemi shpresë për të ardhmen, nuk po shesim gjë. Këto janë fjalët që ne dëgjojmë kudo. Janë fjalë të trishtueshme dhe masat duhen marrë më njëherë. Nuk e kuptojmë akoma në përfundim të javës së tretë mungesën totale të shtetit. Shteti, qenka për të vënë gjobat me anë të taksidarëve punon 24 orë. Shteti për të bërë kontrollet në rrugët Tiranës, Durrësit e gjithë Shqipërisë punon ka 24 orë. Ama shteti kur vika momenti që njerëzit kanë nevojë, bizneset kanë nevojë për një ndihmë, për një konsulencë, shteti është inekzistent, është tërësisht i fjetur në gjumë. Duhen marrë masa urgjentisht. Durrësi është qyteti numër 2 i Shqipërisë, si nga ana numerike, ashtu edhe nga ana ekonomike. Nëse Durrësi vdes nga ana ekonomike, do të thotë që Durrësi do të shpopullohet dhe do të kemi një rënim të madh, jo vetëm zonës të ekonomisë rajonale, por të gjithë ekonomisë shqiptare. Njerëzit duan shpresë dhe duan që menjëherë të ndërmerren masat nga ana e qeverisë dhe nga ana e bashkisë për dhënien e ndihmës me njerëshme. Dhe kjo fillon që nga alokimi 150 milion dollarëve që i shkojnë 10-12 vetave, që kryeministri Rama ka vendosur para dy ditësh t'ia çë përsëri këtyre 10-12 vetave oligarkëve të tij, t'ia çë 150 milion dollar, kur nuk ka 100 dark për këto biznesmen të vegjël, të cilët mbajnë frymën e tyre gjallë, të cilët mbajnë familjet e tyre me bukë dhe mundohen të shtyn muajin. Në një biznes i kishin ardhur faturat e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore, të rregullta, në datë, brenda afateve. Pra shteti punon kur vjen puna për të marrë taksat, ama për të ardhur dhe për të dhënë një ndihmë, shteti nuk punon. Opozita shqiptare e Partisë Demokratike ka të qartë që kjo arrihet vetëm me një koordinim shumë mirë të gjithë aktorëve të tregut, familjarët, konsumatorët, bizneset, politika, qeveria, bashkia. Por ama, në momentin e parë që neve du të kemi pushtetin tonë, sepse qeveria Rame ka tregu që nuk do të bëj, duhet me njëherë të meren masat për ullje në ndjeshë të taksave. Të shtyhen pagesat dhe sigurime shoqërore dhe shëndetësore për gjithë bizneset që ka nevojë, që janë të prekura nga tërmeti. Të hiqen të tërat, të hiqet TVSH-ja më njëherë, të hiqet TVSH-ja për çdo lloj produkti të cilët tregtojnë këto biznese. Të hiqet TVSH-ja për gjithë inputet për rindërtimin e bizneseve për ato biznese që kanë pasur dëme. Dhe me sa shohim ne pjesa dërmuese biznese kanë dëme të ndjeshme. Ndonse janë të hapur, ata kanë nevojë për riinvestime. Më njëherë të hiqen taksat e infrastrukturës dhe taksa e pronës, taksa pasurisë. Këto janë biznese që po mbajnë vetën tyre gjallë sot. Dhe shteti po vazhdon t'i kërkojë rregullisht brenda afateve dhe madje do t'i vendosë gjoba nëse këto nuk do t'i paguajnë brenda afateve, duhet më njëherë këto taksa të abolohen, të paktën për periudhën e rindërtimit dhe rimëkëmbjes ekonomike të Durrësit dhe gjithë zonave të prekura nga tërmeti. Situata është dramatike.